Dako, një shqiptar i moshës 44 vjeçare është qelluar me armë zjarri në një kafeni mbrëmjen e së dielës në Bruksel. Në njoftimin e policisë thuhet se burri është gjetur nga ekipi emergjent i mjekëve në gjendje të rënduar shëndetësore dhe se i njëjti vazhdon të jetë në rrezik për jetën. Ndërkohë, prokuroria e Brukselit nëpërmjet një komunikate për media ka bërë të ditur se pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë se shihet një burr me kapuç që ka kaluar para viktimës dhe në një moment është kthyer me shpejtësi dhe më pas ka qelluar 4 herë. Dy nga plumbat e kapën viktimën në kokë, më pas autori është larguar me shpejtësi.